Ju kur erdhët këtu, në çfarë viti? Unë këtu kam marrë njëherë, kam bërë ushtrinë. Po. Në vitin 1978. Kjo nisi ndërtim në 74-ën, le të themi. Kjo ka filluar në 74-ën. 74-ën ka filluar, domethënë, po formën e plot e kam bërë mas vitit 80. Të plot që u montuan antena, të montuan të gjitha, që arriti kapacitetin e fuqishëm aty ku duhej. E ka marrë bas 80-s. Ç'a kapaciteti kishte? Po, kapacitet, e diku i thonë, e ditë mendosh që janë 30 dhënsa dhe 30 marca. Hiq ato rezervë, ose që dubloheshin. Po, marca shumë, jo, do më thënë, radio ka valë shkurta dhe valë gjata. Valë shkurtër, do më thënë, është një gjatësi e caktuar. Mendo tani të kesh një aparat, marës, me 8 banda, me 10 banda. 10 banda që i bie, do më thënë, në frekuencë deri në 32.000, deri në 50.000 hertz, e kupton? Kështu që gjë shumë e madhe. Ishtë shumë fuqishme. Për kohën, ishtë shumë fuqishme. Ju si fillim bët ushtrin këtu? Si fillim bëra 2 vjet ushtri. 2 vjet ushtri. Bëra vitin e parë që quhet mësimi zgjaste 9 muaj, tamam sa një sezon shkolle, një vit shkollor. Pastaj kalonim në prova në terren. Bëj klasifikimi. Radicët klasifikoheshin klasi 3, klasi 2 dhe klasi parë. Klasi parë gjithmonë kuptohet, duhet kishte mbaruar inxhinierinë e to. Klasi 2 ishte pasaj çdo gjë ishte me grupe, sa merrje ti në minutë. Por, kishte një rregull, që në ushtri nuk transmetohej më shumë se 12 deri në 14 grupe në minutë. Sepse në ushtri ka më tepër rëndësi siguria, se sa shpejt transmeton ti individi. Do me thënë, gabimet ishin pa faqe. Jo, sepse një gabim në transmetim të kushton shumë. Çdo gjë ishte shumë strikte, shumë e rregullt, shumë e saktë. Nuk ka, në qoftë se radisti ka disiplinë.